Gruaja puth mbretin Charles për ta ngushëlluar duke i trishtuar, a i është i përsosur. Mbreti Charles u këthuje në palatin Buckingham pas udhëtimit në Balmoral ku në nëti mbretë resha Elisabeth e dytë në Charles u përshëndet me njerëzit që ishin bledhur jashtë palatit të cilët u përpoqën të, të ngushëllonin mbretin e ri. Një grua që i dha mbretit Charles të tret një puthje në faqe ndërsa i përshëndeti turmën për para se të hynte në palatin Buckingham. Nuk arria ta besoja dhe i thash, a mund të të puth dhe a i tha, E po po, kështu që unë e puthatë dhe jam shumë e lumtur, tha jo për sjenen. Nuk më ka shkuar kur në mend që do të puthja ndonjë her një mbret, tha jo, duke shtuar se a i duke i trishtuar, dhe ishte vetëm një ndjen që e pushtoi për të angushulluar atë ndërsa vajtoj në nënën e ti. A jo është i dashur, a jo është i përsosur, tha jo, duke shtuar se do familjen mbretërore dhe ndjek jetën e tyre.